Politikani serb Nikola Sandulović ka publikuar një deklaratë gjatë publike në të cilën ngre akuza të rënda ndaj presidentit serb Aleksandar Vučić dhe figurave të tjera të larta politike dhe institucionale të Serbisë, duke i lidhur ato me vrasje politike, kërcënime dhe akte dhune gjatë dhe pas luftërave në Ballkan. Në deklaratën e tij, Sandulović pretendon se Vučić ka dorë në çdo vrasje politike, duke përmendur në mënyrë specifike vrasjen e politikanit serb nga veriu i Kosovës, Oliver Ivanović, si dhe vrasjen e policit të Kosovës, Afrim Bunjaku, gjatë sulmit në Banjsk. Ai e akuzon presidentin serb se ka menduar të armatos, siç e cilëson ai terroristin e tij privat Milan Radojčić dhe ta dërgojë në Kosovë duke lidhur këtë veprim me pasoja fatale. Mendoi të armatos terroristin e tij privat Milan Radojčić dhe ta dërgojë në Kosovë. Policin e Kosovës në detyrë e vran atëherë, ka deklaruar Sandulović. Sipas tij, këto veprime përfaqësojnë një model të vazhdueshëm të përdorimit të dhunës për qëllime politike. Ai më tej përmend raste të kërcënimeve të supozuara ndaj gazetarëve dhe politikanëve serb, të cilat sipas pretendimeve të tij janë pasuar më vonë nga vrasje dhe eliminime fizike. Në deklaratë ai referohet edhe ngjarjeve të rënda gjatë luftës në Bosnjë dhe Kosovë, duke i lidhur ato me deklarata publike të atribuara ish zyrtarëve shtetëror serb, të cilat i cilëson si nxitëse të dhunës dhe përgjegjëse për pasoja tragjike ndaj civilëve. Sandulović pretendon se edhe vetë ka qenë objekt kërcënimesh serioze në të kaluarën, ndërsa paralajmëron se vazhdimi i së njëjtës mendësi politike është i gabuar. Deklarata e tij ka nxitur reagime dhe debate gjerë në opinionin publik, ndërsa institucionet përkatëse serbe nuk kanë komentuar ende mbi këto pretendime.